Në rrugën Sami Frashëri të gjithë e kanë një arsye për të kaluar, por për shijuesit e ushqimit, arsyeja është kripë dhe piper. Ne sot na pret shef Alfio Rotani, i cili përtej recetave që do të na prezantojë, ai ka një histori të gjatë suksesi, të cilën do ta ndajmë me ne. Përshëndetje. Si je? Mirë se gjej. Qa bëhet? Mirë, si shkon ti? Shumë mirë. Qa thot puna? Po ka tyne gjatë mirë sot. Për mëngjes? Për mëngjes apo për drek? Për një mëngjes të rënd, për drek. Sot kam menduar për një pjatë shumë speciale. Diçka e thjesht, një linguine me karkalec dhe skampi, pak ndryshe në mënyrën time si kam mësuar në Itali dhe. Po patjetër, pa mënyrën tënde ndryshe. Mirë, atëherë shkojmë nga kuzhina. Patjetër. Do më ndihmosh ti? Gatuash? Jo, nuk ta japi përpara. Mirë. Në kuzhinë nuk është ajo Okej. specialiteti im. Specialiteti im është pas ushqimit do të ngacmoj pastaj me disa pyetje. Në rregull. Në rregull? Hajde, Jo, okay. ikim. Ja. Jemi gati për të gatuar për revistën Bordeaux një linguine me karkalec skampi, shumë të thjesht, por shumë të shijshme. Normalisht tu kemi gjitha produktet që na nevojiten, detajet dhe teknika janë shumë të thjeshta, kështu që ndiqni hap pas hapi që pse jo t'i gatuni edhe shtëpi. Tu kemi pak skampi, normalisht të dedit ton, karkalec tiger, karkalec thellësie, ca bishta karkalec vjoll të dedit ton, domate të fresta dhe borzilok, nuk mund të mungoj, spec djegësi freskët, hudër edhe limoni, të cilit do i përdorim vetëm pjesën e lëkurës. Normalisht nuk mund të mungojnë erëzat e fresta, edhe linguine me trafil bronzi, janë më të mira, kanë më shumë amidon edhe duhet na e lidhin pasën në bëjnë fantastike. Vaj ulliri ekstra i virgjër, edhe pak konjak për t'i dhënë shije edhe për të bërë pjesën e flakës që i heq gjithë pjesën e shijes këtë pjesën e tiganit, por du ju a tregoj pastaj gjatë procesit. Jemi gati të vazhdojmë? Tu kemi pastruar skampit dhe gjithë karkalecat, i kemi gati për të bërë pjesën e gatimit, pa shkojmë këtë tigani dhe skuqim, por ç'a do bëjmë me gjitha kokat edhe mbetit themi të karkalecave? Do i hedhim poshtë? Jo, shumë gabim. Do i bashkojmë bashkë të gjitha, sepse këtu qëndron shija e vërtet. Tani, do i vendosim me pak fare vaj ullirit dhe pak hudër, edhe do bëjmë një lëng me gjitha kokat e karkalecave dhe skampive, që do na shërbej për të bërë pjesën e linguines, që t'i japim lidhje edhe shije, edhe pse jo një ngjyrë portokalli shumë e veçantë, siç është tipike e crostaceive, italisht, shqip, se ka vëllë fare. Gjëja kryesore për të bërë një linguine shumë të mirë është ujë me kripë të trash. Pra, vendosim në bulitor, në rastin tim, ku janë një 25 litra ujë, në shtëpi pak a shumë gjysma, 2 grushta kripë të trash me shumë jod deti. Tu kemi vendosur gjitha kokat dhe bishtat e karkalecave, me të cilën po bëjmë një lëng fantastik
për t'i dhënë shije pastave. Dhe domatet e freskëta që kishim më parë, thjesht e kemi vendosur në ujë të valuar dhe kemi heqë pjesën e lëkurës. Por neve do i heqim edhe pjesën e farave të shik. Do i heqim pjesën e farave dhe do rujmë vetëm pjesën e turit që do na lëshoj amidonin dhe shijen e domates. Lëkurat dhe farat e domateve nuk i hedhim poshtë, por i vendosim ku kemi vendosur tenxheret me kokën e skambit dhe karkalecave për t'i dhënë shije më shumë. I lejmë që të valojnë vazhdimisht ndërkohë që merrem në pjesën tjetër, edhe në fund fare do e grim me mikser edhe do e kullojmë lëngun që ta përdorim për zirjen e makaronave. Vazhdojmë tani me pjesën tjetër të recetës. Procesi i parë për të bërë pjesën e linguinëve, normalisht do hedhim linguinët në ujë të valuar. Uji po valon për të kriposur, e kemi kriposur edhe i hedhim për të zirë, nga që procesi i karkalecave tigan është shumë i shpejtë. Tani, ndezim tiganin. Këtu kemi bërë gati hudrën, majdanozin dhe spesin djegës të freskët. Do na duhet pak vaj ulliri i freskët. Ekstra i virqit. Ne kuzhinjer themi gjithmonë pak, po pastaj vendosim 10 gjiro vaj, sepse duhet një përzierje e saktë mes pjesës vajit dhe pjesës lëngut bashkë me amidonin e makarones, e lidh tërësisht salcën dhe e bën shumë të shijshme. Vendosim hudrën, majdanozin dhe spesin djegës. Dhe shkuqim nga dalë. E ulim dhe flakën. Tani vendosim karkalecët në radhë. Fillojmë vendosim skambin, rreth e bërçar. Karkalecët tigër. Karkalecët e thellësisë. Dhe karkalecët fjollë. Edhe çojmë prap flakën në maksimum. Aq arome. Normalisht i shtoj pak krip dhe piper. Wow, të fantazia. Karkalecat në momentin që marrin faqen e parë të skuqjes janë në rregull, nuk kanë nevojë të kaverdisim shumë. E tani, duke hequr tiganin nga zjarri, i shtojmë një brendi ose konjak, çfarë keni dëshirë. E normalisht me djegim flakën që të humbasim pjesën e alkoolit, por që pjesa e aromave të nëngelet në këtë pjesë e linguinëve. Karkalecave i shtojmë një pjesë të domateve, vetëm gjysmën. Gjysmën e vendosim tani, që kemi fer kubike, pa lëkurë dhe pa fare, dhe gjysmën do e vendosim në fund. Si që kemi tani në këto momente, do shkojmë e marrim lëngun që po bëhet me kockat e karkalecave edhe i vendosim 2 garuzhe të vogla. Është shumë e rëndësishme dhe uji i zirjes makaronave që përmban amidonin. Edhe sekreti kryesor për të bërë një pasta, çfarë do lloj paste të jetë, është salca që do jetë e lëngshme dhe e shijshme, edhe gjysma e zirjes bëhet në pjesën e ujit të valuar, edhe gjysma bëhet në salcën e lëngshme. Pra, duke valuar linguinet tani që janë shumë al dente, brenda salcës së vet, lëshojmë amidonin, marrim pjesën e lëngut brenda, edhe bëhet shumë kremose dhe shumë të shijshme. Shikoni sa al dente që është.
Linguini janë pothuajse gati, pra e kemi bërë 3 minuta e gjysmë 4 në ujë të valuar me krip edhe 3-4 minuta ke pjesë e salcës. Si që shikoni, salca ishte shumë e lëngshme, duke valuar bashkë makaronën, është lidhur në mënyrë perfekte. Tani do e shtojmë ingredientet e fundit. Kemi kubikët e domates që na ngelen përpara, po do të jedhim gjitha se pas kemi bërë pak më shumë. Ca gjethe borxhilokut e freskët. Do i hedhim piper. Goxha piper. Një fije vaj duhet edhe në fund. Edhe lëkurën e limonit. Shumë e rëndësishme lëkura e limonit, mahet vetëm pjesa e verdhë, sepse pjesa e bardhë është e hidhur. Freskish maksimum. Linguinet, se shikoni, janë gati edhe janë super kremoze. Tani shkojmë vendosim në pjatë.